Por një mbledhje që po zhvillohet në kas në këto mbledhje, është komisioni i ankimeve dhe sankcioneve. Duke pretenduar se vendimi i kasit është i paligjshëm. Kolegji zero vlerëson se kasi ka vendosur se nuk ka legjitim, interes të ligjshëm për të ankimuar vendimin e komisionit të zgjedhjeve. Kolegji zero ka vlerësuar se ankimi ankuesin procedurë administrative ka rritur në përvojë ekzistencën e shkaqeve ligjore për ekzistencën e interesit të ligjshëm kundër vendimit të komisionit shtetëror të zgjedhjeve. Në këtë arsye ka vlerësuar se vendimi objekt të gjykimi nuk përbën vendim të shqytimit, përbën një vendim të shqytimit themel dhe nuk është vendim para praksi që ka vendosur kasi. Këto kushte ka kthyer ka prishur vendimin e kasit dhe ka kthyer për gjykim duke detyruar kasin të shqyrtojë çështën themel. Faleminderit. Faleminderit zoti Mergaj, unë e redaktova shkurtimisht çfarë vendosi kolegi dhe pse jemi mbledhur dhe pse po e shqyrtojmë themel, po flisja për argumenta tani për themelin e çështjes. Apo do t'i vend, do t'i në fund mirë. Nuk keni në këtë fazë diçka për shtuar. Okej, mirë, pala ankuese shkurtimisht në lidhje me pretendimet tuaja, sepse ju i keni bërë me shkrim, po si donin kjo se keni diçka të re ose. Jo, kemi diçka të re që lidhet me gabimin që në fillim, se kjo ky problematik fillon që në fillim që në regjistrimin e koalicionit bashkëfitojmë, që është totalisht në kundërshtim me dispozitat e ligjit. Në marrëveshje, ligji detyron që të përcaktohen në listën shumëmorore përkatësia e partisë politike të kandidatit. Për një marrëveshje dhe një hile të palës kërkuese dhe me miratimin e komisionerit, me gjithë ankimin e partisë demokratike, përsëri kasim mbajtje standardin që nuk legjitimohemi për subjektin tjetër zgjedhor, megjithëse ishim gar. Nuk e ndihmojmë të kërkojmë përmbushjen e detyrimit ligjor të subjektit tjetër zgjedhor, se kështu është standardi i vendosur, edhe nuk kemi çfarë të bëjmë kësaj, edhe kolegji zgjedhor mbajtë këtë standard me të drejtën, nuk është vetëm faji. U regjistrua një koalicion partish në shkelje të ligjit. Edhe më saktësisht në 67.4, ku përcaktohet fare të qartë se si bëhet regjistrimi i subjektit zgjedhor. Sot jemi përpara faktit kryer. Komisioneri si asnjëherë më parë, nxjerr një vendim për shpërndarjen e fondeve, ku thot subjekti thot bashkëfitojnë. Ka marr 18.6% të votave zgjedhje për kaq vlera për vot, kaq tek. Subjekti bashkëfitojnë. Tani po ta marrim nga dispozitat e kodit civil. Çfarë është një koalicion partie? Është një shoqëri e thjeshtë. Është një shoqëri ku dy subjekte për një qëllim caktuar, për të bërë një punë caktuar, bashkohen për një afat caktuar, si një shoqëri e thjeshtë. Çfarë thotë dispozita e kodit civil? Thotë duhet përcaktuar përqindja. Prandaj dhe legislatori të nenë 67 thotë kujt i përkasin kandidatët. Duhet përcaktuar qartësisht se kujt i përkasin kandidatët. Kjo shoqëri e thjeshtë e ka mbaruar tani më qëllimin e saj të ekzistencës është shkrirë, nuk kemi më një subjekt, nuk është më subjekt. Kush e përfaqëson më këtë subjekt sot, subjektin bashkëfitojmë. Është ngritur vetëm për zgjedhjet lokale të 14 maj. E ka mbaruar qëllimin e tij, nuk ekziston më, është një subjekt që nuk ka më asnjë efekt. Nuk mund të paraqisë asnjë efekt ligjor. Kush e përfaqëson këtë subjekt? Kemi parë pasaj që ka dalë edhe komisioni e ka për interpretim duke thënë që partia e kryesore drejtuese e koalicionit në gjitha përgjithësitë dhe drejtat. Po gjatë kohë si është subjekt zgjedhor. Sot, nuk është më subjekt zgjedhor. Dhe ligji thotë parti politike. Pse jemi referuar në 88? Jemi referuar në 88 posaçërisht sepse është vetë një dispozit e cila mund të merë kronologji. Nuk ka një dispozit tjetër kodi zgjedhor,
për të marë për analogji mënyrën e shpërndarjes votave. Diskutimi tjetër mund të kërkoni vendimin e komisionerit në mos gaboj të marsit për shpëndarjen e fondeve për partinë politike parlamentare. Partia Demokratike ka qenë në koalicion PD-n. Në marrëveshjen e koalicionit e përcaktuar qartë se Partia Demokratike do jetë parti drejtuese e koalicionit. Por lista shumë emrore e saj ka qenë e përcaktuar, në çdo parti kandidatët e vetë kishte të përcaktuar në listën shumë emrore. Unë doja kërkoja edhe KQZ-s marrëveshjen dhe listën e paraqitur nga Partia Demokratike në vitin 2021, ku në listën e saj ja vendosur dhe përkatësia e deputetit, përkatësia partijake e deputetit. Dhe në basë asaj listës, komisionieri ka bërë shpëndarjen e votave, dhe në basë shpëndarjes të votës, ka bërë dhe shpëndarjen e fondeve, dhe aty ka marrë RJK-ja fonde, merë Partia Legalitetit fonde, merë Partia Republikane fonde, merë PDU-ja fonde, sepse këto partijë ka një koalicion me Partinë Demokratike, dhe deputetit që ka ndalë nga lista shumëmorë, ka qenë të identifikuar me përkatësim politike përkatëse. Edhe në bazë kësaj marrëveshje, është bërë shpëndarje fondeve dhe për logaritja e votave që ka marrë subjekti në zgjedhjet përkatëse. Ajo është një marrëveshje ligjore, ajo sjell efektet, dhe në bazë atyre efekteve ka bërë dhe vendimarrje komisioneri, që ishin vendimarrje totalisht e lishme dhe e pa ankuar nga asnjë nga palët. Sot jemi në kushte që komisioneri, nga vështirësia që ka sjellur pranimi i marrëveshjes kundërshtimi i ligjit, nuk shpëndan dot, nuk bën dot llogaritjen e votave që ka marrë secili subjekt në koalicion. Nuk e di se sa ka marrë PPD-ja, nuk e di sa vota ka marrë zoti Ndoka me partinë e tij, unë veri jam shumë fuqishëm dhe kam ndikim shumë të madh. Nuk e di se ka marrë LSI-ja në zonën Skaparit dhe këto tjera, ku është forcë e parë. Nuk e di, sepse këto parti nuk e kanë ndarë akoma komisioni, nuk e di komisioni që të ndarë. Një e ka marrë 0 vota. Ne do të shkëm tani në një tjetër aktivitet të drejt për drejt.